Djem thanë, filloj Luizi, po po, filloj Luizi të i thanë. Po po, si thash në ti? I të i thanë që të thorit, humbja shumë pikra, shumë poshtë, se po merë është me lojtarë dopë cikur nita. Edhe ma se filloj, kjo me mu kapë mu, ti, 24 orë me bledin, jeni kështu, është që ka jetë u folë, është me bile vjen kesh, është që me presionin e juj, me presionin e juj, është me bile alo, ma pak jo më të nejtë me të, është se ma keni futu në kohë këtë idejnë, është pëse të është po folë diska që sështë. Ne keni folu ku jemi kryzuar në shpi, edhe jemi ullu në prime që kusim. E dishem ta, ta te e kënë zirë, ta djollën. Unë e thashkë këna super lojtare, thashkë unë punëzirë shë a njerës, thashkë të ishtë pisë. Jam e dobët, i thashkë, thashkë, ajo me dobët. Tha ti nuk i tha njerë zilak, tha nuk i tha njerë zilak, tha se s'ma filshu, tha krevatin, kur ta kërkova, tha unë me kjarën. Dopjan, i thashkë jo, se janë shoj faktikisht deja. Edhe kur më tha, thashkë, po një më kërë, thashkë jo. Po, tha ti tha, thashkë janën njerëzore, po ma këqyrë, thashkë, apo talë shojni krevata joa. Tash kush po fut anjërzori i fundit person këtu në shpet, thash ti. Duhet ta kërkoj, ta mendoj atë. Ti të lypën ti. Jo, djem erdhi më në tha, dëgjota, unë nuk dua të largohesh. Për shpirt të babait, thash mos zërbe, le ti lëm një erdhi të shtëpis pa përmendë. Tash unë kam vendosur. Unë të pash se unë hina, dhe shta me hina një her ishe kështu, asht lash. Jo, po hina së dyti her, hina së dyti her, jo, hina së dyti her, ku përsho Luizën me ty. Edhe aty mas e u ktheva. Me ndoha se ishi të dy bashkë, po njëte ishte në shta pse më pa mu edhe u ktheva. Jo, para, se e kështë më vërdetuar që ti ishe në tualet. Nuk ishe ati, po për kohë të gjatë. Edhe i thësh, unë nuk nëjqe që edhe ju po gëzonit, a ishë më sa dhe vlajma atë qëfë, se do vesh, nuk vishëm këshu i dhe me pijama. Mirë ta vishë edhe në blinë, t-shirt, e veshë, ndoj aty, qesha, ishe vërtet fani, e kështë dhe, ju sa kërkoj falje vlajt mafa, se edhe më kam bërë njëri gabim, edhe vazhdo të rish në loj. Se është po të rishë të fillon një prapë nga ato, jo dhe më bërgë gjithë, në basë Big Brotherit do t'akohemi, do vërdojmë i CEO, që një s'ka problem. Jo, ta më njëmë shumë i prekur. Tash mund të fle, edhe kja rrëse blitë, me ndohë. Ha, kusë. Këtë besosh, Luizi në mëngjezit, të drekës, të pasdites, të darkës, të natës. Se më njëzë, tu i lasu të kjara, ma më tha, do i këta bledi, mu. Nuk e di, gjitha thasht që po i... Nuk e di, gjitha thasht që po i... Nuk e di, gjitha thasht që po i... Gjitha thasht që po i thasht, thasht jemi të full, diçka thasht që... Njerëzit e din atje janë thasht që nuk është e vërtej që apo thoni thasht, po ju full njësa të dëni, nuk e kom problemu në atë pjesë. Ta po flosin se që hanë me full tjetër. Ne jemi dy të rritur, thue, edhe her tjetër. Ne jemi dy të rritur që në qofë se diçka do funksiononte, dhe merim guzimin dhe do deklaroni. Me pare dhe dyta, qofë se ne nuk bëjmë gjë në syrin tuaj, po respekt, njerëzit e shofë 24 orë që unë, pledi rrimi shumë me rrimi me krisi, se sa me mua, se me arruftonë. Po heq asë nuk mirën në atë pjesë. Bledi s'ka rrë njërë dhe krevatit bëjt biset me mua, thuaj. Edhe unë njëherë jam ullur dhe krevatit tjetër, apo jo? Po edhe nëse unë në qka? Po pse, unë që ose do dashuroj, do dashuroj në emër të këtyre dhe dyve, apo... Po, lejse. Po, më fali, këto nuk e kuptuan, erdi babajot, babaj mund të rrëse. Shtot Bledi shumë mirë, se të shikon dhe vajzë e që rrinë e 24 orë me këtë djallë, apo jo? Po. Vajzë të spori, vajzë të vërë me këtë orë,